Kur do t'i dërgohet kjo kopje presidentin Biden dhe në çfarë mënyre do t'i dërgohet? A do t'ja dërgoni vetë fizikisht, personalisht, apo si do t'i shkoj në duar ky libër? Mbas të komunikime dhe burimeve tona cilat nga kanë uzuar, atë do t'a bëjmë kështu drejt për drejt unë si autor në adresën e presidentit në shtëpinë e bardhë dhe tani kemi bërë përgatitjet e fundit për t'a bërë këtë dhe shpresojmë që sa më parë ditëve në vijim do t'a bëjmë njërë që libri të arri në shtetet bashkuarat Amerikës dhe të presidenti Biden në kohën e caktuar, konkretisht edhe me rastin e ditëlindjes këti miku të matë të Kosovës dhe Shqiptaris, që është data 20 nëntor, ne jemi duke vepruar intenzivisht dhe shpresojmë që t'i arrim dhe ajo që është kryesorja, mendoj dhe besoj është që ky libër tashmë ekziston, dhe ky libër është shtypur në këtë ekzemplar të veçantë për njeriu në veçantë.